Al Parade. Momente virale dhe trendet më të reja në një vend të vetëm. Abonohu në kanalin tonë. E ça ka thënë zoja Beku Marush? Po Aron, ti e kthye kesh me majt mirë me gifterat që janë muslimanë e me majt mirë, prandaj nuk flet ti për fenë, po unë jam i sinqertë. Po, po, unë s'foli për kurrë fe, se me thënë drejtën e Zotit, e kam kalu do gjona në jetë, e kam pa do gjona në jetë, sa më ka, jam, jam ftof shumë me... Po ne ke që kam ta bëj një pyetje ty si fetar i madh. Jo, jo, prit ta shpjegoj unë, Bibla, Jo, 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 për Zotin du me ta bëj një pyetje ty. Jo, Bibla dhe Kurani flasin për luftën e tretë botërore, Aron, prandaj them. Po Arush, ma kthe një përgjigje të lutem, ti më thuj pa fe. Po ç'të dush, po në sekond. A je katolik ti? Apo musliman? Derisa se ma fiksove me fe, prap s'du m'u përzi se respektoj çdo fe. Jo, se nuk gjujnë, ki frikë se nuk gjujnë. A ban, o bir, a ban me shku vllai me motrën? Po ç'lidhje ka more njerëz dalin mes njerëz budallej ka pas tonë jetën more. Po më përgjigj more vlla me fe a ban a s'ban. Jo. Po fëmijët e Adamit e Evës me ka dreqin kanë shku. Qe ku del ky tash. Kallzo pak. E kam nalën e shnash me këta Po ç'do të më thonë ti pra? Ç'do të më thonë ti? Me ka kanë shku pra fëmijët e Adamit e Evës, ata janë kanë dy njerëz, kanë po katër qera, ka diun çka kanë bo, dy djem e dy vajza. Me ka kanë bo seks që ta faqezi, një njerëz të Zotit. Po ka, ka kena pas me dalë unë e ti mos me pa bo dashuri. Po je majmun. Jena majmun, aty në qason pak më shumë majmuni, do pak më pak, po më më le, ai u par Zotin mos më fut. Më më fut në sa gjëna. Ti na kena ardhur prej majmunit thu ti. Po të betohem bile bile e kam pas pak dyshim se na prej vim prej majmunit deri si të kam njoft ty. Tani s'kam dyshim ma hiç. Po mirë more se gjithmonë ti je komunist Aron, gjithmonë komunizmi. Po komunist Aron, komunist Aron. O njerëz, o njerëz, gjithmonë komunistat kanë thënë E, e ma, unë e maj mend jam kon klasë parë, o njerëz, jam kon klasë parë. Kur te shkolla na mësoshin, na thoshin, e kena pas në biologji, e kena pas që thoshin prejardhjen për njeriu e ka prej majmuni. Kjo ka qenë politika e Enver Hoxhës. Politika e Enver Hoxhës ka qenë që me jau mësu njerëzve që na e kena prejardhjen prej majmuni sepse Enver Hoxha ka qenë kundra fesë. Edhe e Po një Arush, unë nuk jam kundra fesë, respektoj e pasha familjen me tonë shpirt çdo fe, çdo besim fetar e respektoj. Ama o shumë sene nuk më bindin edhe më duken, besoj në një Zot vetëm mbinatyrshëm, po jeni të rregullat që shkruan njeri. Që më thotë mu mos ba kshu, ba kshu, paguj taksat. E më di ti se në një fragment shumë të rëndësishëm të Biblës e ke paguj taksa, paguj. Kështu ku Zot që më thotë mu paguj taksa, më mori tan lek shteti. Jepja Cezarit ato që është Cezarit. Po tan lek ja jep Cezarit unë? Aroni është e vërtetë se është më i zgjuar se unë për, për sa i përket TikTokut o njerëz. Për sa i përket TikTokut, ama për sa i përket jetës në përgjithësi Aroni nuk i ka as 2% të mendve të mia, 2%. Amo, për sa i përket TikTokut, është fushë e tij e specializume. Domethënë është i specializum tash 20 e... Sa vjet je në TikTok, ara? 36 vjet. E kom primen, sa vjet je në TikTok, ara? 37 pak a shumë. O njerëz, sa vjet ka TikToku si, si ka dalë, vlla, se nuk e maj mend. 36 vjet në TikTok do të rusha. Si 6 vjet more. Jo, më ka më shumë. Po një 7-8 gati i bënë unë. 8 vjet, 8 vjet, po. Domethënë, Aroni është i specializum për TikTokun. Ama, po jemi shkollu më vë. Për TikTok kam studiu. Kam po studiu pra, për TikTok. Për sa i përket gjanave të tjera, s'un ma kalon Aron. Se të thuj që... Po, ti prit, prit, gjana tjera s'ta kaloj, ti the zgjat 5 minuta. Në patë një jo, jo, mori, ja kanë të jetën. Jo, unë 5 minuta rrena, se unë as 5 jo. Ti the zgjas 5 minuta, jo në të në s'ta kalon ti mund të në zhëk. Po mirë o burrë, unë paktën jam i sinqertë Aron. Ti thua ndoshta i zgjat. Po me që ato video si të kanë dalë ty, nuk ma merr mendja si zgjat shumë. Eksitohesh kur më sheh Arush? A shumë në ti pa videot mia Arush? A? A shumë në ti pa videot e mia? Po po i kom parë. Po Aron m'i kanë çu të parit mua. Di se i ke guste të tilla. Bravo Arush. Po ma merr mendja si, jo jo, Aron, merr vesh se baj shaka unë se nuk du me ta ashtu. Mos harroj jo fusha. Jo jo, unë besoj se ato video janë konë të bëm me artifici, a, inteligjencën artificiale. Po sigurt Arush, unë nuk jam as i madh, jo. S'ka mundësi me, me kanë në origjinale. Po Aron, dikush e ka pas shkarku aplikacionin qysh atre edhe na s'e kena pa dit. Hmm? Dikush e ka pas këtë aplikacionin e që bën ke video edhe na s'e kena pa Sigur. Zot, pyete, ça me pyet më këtë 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 mos e rujt i madhi zot. Pyet, pyet. E. Ty ty të pëlqen Italia Aron, a? Po a tu më pyetje serioze për katove? Jo, jo, seriozisht, me i pas mundësi, ta kishe jetu në Shqipëri, ja, jo, sinqerisht. Po, Jo mundësi, po, me... Kena mundësi, të kam mundësi, edhe me jetu në Shqipëri, më, gjithkush, gjithkun i kam mundësi, se unë s'jam aftësi të kufizume. O vlla, deshta me thonë me i pas mundësit kështu more jel, jen Unë nga kam more mundësit pasha zotën në Shqipni, ku du me jetu në botë, masi jam me orë gjallë, e dreqin e ha vlla me shes lekun e jetesën e punoj, po nuk mendoj se Italia vendi më i mirë në botë është për me rrit fëmijë, me eduku fëmijën. Mendon ti? Mendoj unë e thash mendimin tem. Me rrit në Zvicër fëmija të bëhet robot, Pse? në Francë bëhet gjys arab, në Gjermani të bëhet turk, në Amerikë bëhet ushtar pune, edhe në Shqipni të bëhet haram, kështu që mendoj se për mendimin tem vendi më i mirë me rrit një fëmijë, me eduku e me, me kulturu mrapa pjesën kryesore ke ti në dorë, ama e, është Italia. Pjesën më, më thonë është vendi i mirë për këtë punë. Ja futi, se vendi më i mirë me rrit fëmijën është Amerika, Aron. Pasha flet më shok, po as, as a di se ton amerikanë që jetojnë në Amerikë e urrejnë këtë pjesë më shok, po vendi më i mirë Amerika për me bë lekë, me thyj botën, me u bë dikush, po jo me rrit fëmijë se s'rritën fëmijët, po i vju së punë. Qysh 12 vjet shon baba në punë në Amerikë, është veç punë. O Aron, imagjino me t'u bë djali ty në Amerikë pilot luftarak, ja disa milionat euro e merr Po apo. e marr miliona euro, po nuk ka edukim se do me dhanë fëmijë son o shok. Unë fëmijën tem do me eduku, mu kënaq me pak, mos me pretendu shumë, mos me i mungu asë sene, me jetu, do me thonë një jetë paralele të mrekullueshme, me shiju çdo gjë. Edhe nuk ta jep Amerika, Amerika t'jep lek, o shok. A di se në Amerikë bëjnë tri punë, o, dy punë çdo njeri. Kanë shumë lek. Amerika është vend më i lekut më. Ama çdo shqiptar që njeh ti bën dy punë në Amerikë. Dy punë. 14 orë ditë punojnë, 15 orë. Okej, bojnë dy punë, o Aron, po Janë të janë ta kanitur për punë, o shok, a është veni, a, a është është a kanitur për punë, o vlla. Në Itali e, është çdo çdo ditë është e shtunë. Edhe e martë është e shtunë këtu. A, do me thonë ti duhet me shku, në- ti rrini Itali. Është një jetë o Arush. E, në në qoftë se ke shku në Angli, thojnë që dielën, shtunë e diel, e, e, ke tonë për për to. Do që kanë punu si shenjë, tonë javën dielën dejën bëhen top. Shtunë e diel bëhen, e kthehen në për rrugë e njerëz top bëhen. Që shijojnë veç i ditë një. Në Itali Apo- thot bëhen hajduta, është e vërtet. Në Itali bëhen hajduta. Absolutisht, kultura nuk e ka këtë atë mbrapa ai do të bësh nëse ke gjak, ku do shkosh? Por, jo, është vendi më i mirë me rrit fëmijë ashtu. Besoj unë. Italia è posto da vivere. No, l'Italia non è un posto da vivere. Po No. për zotën po. No, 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 n- n- Aroni nuk ka kuptuar si gjë nga Italia. Italia është vend që ka ngel në- e, i ka ngel ora 12, veç atë tonë botës. Italia, o Aron, është marrë me nejnë për, një muj me ik. Si shtet ka maru Italia, thoni çfarë duni, është apo tash për mënyrën e jetesës si bëhet jetohet. Është mënyra e jetesës më inteligjente, më me la ku diun, më e butë edhe njëkohësisht e e avancuar, s'di gjë, unë si të kur ka çdo gjë. Po kjo ka flet për veten o njerëz, se ky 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 tha më kanë gjujt 1 milion e gjysmë euro në TikTok. Po normal që ky në Itali s'puna kurrë. S'ka nevojë me punu. 8.4 milion euro. I- God bless America, po. Këshyre. E vërtet. Po aro, do ju pa flas për ata njerëzit që punojnë në ndërtim 13 saat o burr, nuk është Italia burr. 13 saat për 1700 euro në muaj, ora. Me punu në Amerikë 13 saat i merr paktën 5000 euro në muaj, 5000 dollarë, 6000. A ka një vend në botë ku një çift me dy fëmijë jeton me një rrogë? Si? A njeh në një vend në një shtet në botë ti ku një çift jeton me një rrogë e me fëmijë? Po pse, në Itali jeton? Jo. Edhe këto merr 1700 euro, po do të punu të dy. Njëni me shpenzimet, rroga tjetër është kursime. Prandaj mos fol por në vend se edhe në Francë, edhe në Gjermani, e në çdo vend botës, fitimi me shpenzimin duhen të dy, dy vetë një familje me punu. E këtu, du, mjafton Edhe këtu, edhe këtu. Pra mos shif këtë pjesën sa ka rrogën e ulët, ti shif beneficet si merr prej vendit. Thash, është vend i edukum. Që është vend i edukum? I edukum, është kulturë e mirë, domethënë as nuk gucin, as nuk janë racista, të paktën drejt për drejt ju, as nuk janë përzime me raca tjera, si, si Franca e Gjermania. Franca e Gjermania gjysë për gjysë janë, ti e din. As janë francez, janë gjysë arab, gjysë francez. Në Gjermani gjysë turq, gjysë gjerman. E ka flet Aran, ti tu janë ka ikun italian për ditë o burr, se nuk janë kënaqur me vendin, as me jetën, as me qeverinë, as me lekët o burr i dhëmë ti vjen e më flet, flet mirë për Italinë o Aran. U jam ka flet. Unë është mirë me rrit fëmijën në vendin shok, se më aftësitë tua për me bë lek, po si i zoti si ban kurrkund në botë. As në Amerikë me çu ty, as në Norvegji, as në Suedi, as ku do të çojnë në botë ty, nëse s'je i aftë nuk i bën. Në qoftë se i aftë i bën edhe në Itali edhe në Shqipëri. E di ti sa kam bo lek në Shqipëni në 2016 me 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 duhan e me peshk prej Tuzit i bisha në Shkodër. Po Aron, ta bëj një pyetje unë, ta bëj një pyetje ty. Po këta italianët, a i njeh këta tiktokerët italianë të që dalin përditë si fali zot, e çka s'thonë për Italinë, e kanë ikë prej Italie vetë, nuk jetojnë ma, kanë marrë nënshtetësinë të huja, A më kupton Aran, a i njeh tiktokerat italianë, a i njeh a i njeh italianët ti çka thonë për veten, or italianët thonë turp që jena italianë bo, ti ti më fol mirë për Italinë Aran. Mu më pëlqen thash për me jetu e me rrit fëmijët me një amen. Pëlqen se me rob shpije je në TikTok, se mos t'ishne hi në TikTok ta kallzoj unë se s'ishne as në Itali sot fare. Po jem rrit në në Itali më shok. Si je rrit? Po qysh 3 14 vjeç po për zotin. Po 3-14 vjeç ka majt shteti o shok, pse a mos ke punu ti 3-14 vjeç në Itali? Jo, pra kam punu, për zotin e madh. Sa kam marrë ditën e parë, e në nesër kam shku te daja me lopatë në krah. E pa majt dajt, atë kohë, jo shteti, po dajt e mi. A je kon në Amerikë ndonjëherë? Ha? A je kon në Amerikë ndonjëherë? Jam kanë një natë, po s'e di m'dul gjumi mbrapa. Po si e krahason more, si thua Italia, imagjino me kon tash me pas nënshtetësinë amerikane Oren. Amerika është me Po pashaportë e fortë, okej, mos e të tonë, s'folëm për atë pjesë, o vlla. Po jo pashaportë mor zotni, i, Amerika ka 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 avionin më të fortë në botë që a ke pa ti si e japin. Po s'pun me avionin, më shok se më shitet trutë e kresje fiksu të avionat. Po s'pun komon më shok, në qoftë se a ka ma falin mua avionin kur shkoj në Amerikë? Qa kam lidhur me avionat e Amerikës, më vlla? Unë tha me ardhë me dhonë një të ardhme fëmijës, me të bo fëmija, dikush që domethënë me pas një jetë të lumtur, me pas një jetë të lumtur fëmija jem, një du unë o vlla, se tash unë për vete s'më dhimet jeta mo. Pa e ki nënshtetësinë italiane more ti. O qa, o qa. Po ti ke thënë s'kom letra more. Ti, ti, Unë personalisht, personalisht. Pse na ke thënë vjet ti s'kom letra italiane vlla, më ke thënë ti mu vjet. Po kam ik me ekspulsin 2016 në Arushë e lon 2 vjet burg me bo kam kërku ekspulsin. E kam marrë dhe prap jam tu i bo me emër tjetër. Po lene mu, ta them edhe diçka. Ore, e, okej, more, a ki pashaportën italiane tash 20 vjet në Itali? Pashaportë mor djalë, s'mu ish me pas pashaportë kur ke bo burg, mor se më lytet rëndë. E, Leo burri dhe të arën, se si ti janë një milion të huj në Itali që kanë 20 vjet pa bo sen, kanë punu si më nërë me thonë si qeni hala se kanë marrë nënshtetësinë nëpër shtetet. Jo, jo, nuk e merr, është vështirë me i marrë, e vërtet. Po pra, në Amerikë është ligji për 5 vjet. Po, jo, më kanë marrë, po ka vështirë. Ka për 5 vjet. Ajo, ajo. Franca ka për 5 vjet. A u shesha të thënën e ty. Pa që mos me pas USA se USA me të huj janë ndërtuar, por se s'ka amerikan. Dhe tanë të huj janë. Mos më pallon pashaporta s'do kishe gëzuar me kri ka kur. Po një gjë tani. Një prindër, si je prind edhe vetë, nuk i dhimet ma jeta vetë, po çdo herë menon për me i dhënë një t'ardhme fëmijës. Edhe thash një t'ardhme të ëmbël, me një me një lumturi, nuk ja jep dot në Amerikë fëmijës tënd se të bëhet fëmija robot, veç qofse je shumë i aftë me kujdes do sene me i rrit mirë, bëhet fëmija robot. Domethënë robot punë, lek, si qeni, a më kupton, po i harrojnë senet kryesore, s'di si me ta shpjegu, po kot me ta shpjegu se s'ke me kuptu. Po ti s'e din që Amerika o Aron, Amerika Po është... s'du moj më shok me dit më shok po edhe unë pëlqen me shku me nejt 3 vjet në Amerikë me bo lekë e marr po jo me jetu thash jo me rrit familje atje s'kam qef me ça kam ni njerëzit që jetojnë aty e shpjegojnë Amerikën e bojnë më shok thon o o o vlla Aron, s'ke kuptu asnjë nga Amerika. Amerika është vendi i mundësive. Italianët Po, po. ikun në Amerikë, gjermanët ikun në Amerikë, e, francezët ikun në Amerikë. O, bëhet lek në Amerikë, po vlla, se s'më do të thonë gjë. Po mor shok, se Ban jo, lek, me Amerika thënë është jo, vendi i ban lek. mundësive. Amerika është vendi i mundësive. Në Amerikë nuk nuk degjeneron kush. Racizëm nuk ka. Aty funksionon ligji, aty funksionon drejtësia. Po ke i zoti Me punu bën lek, po s'ke zoti del në rrugë. A më kupton, t'jep mundësinë Italia nuk jep mundësinë or, Italia nuk jep mundësinë more, o shok, nuk jep asnjë lloj mundësie Italia me jetu more, se Italia është vend i marum more. Italia është botë e tretë, Italia është botë e tretë, terzo mondo, o Aron. Ke drejt. Inshallah nuk ka të dëgjue ajo dashura jote italiane. Nuk të dëgjue ajo dashura jote italiane që je tu folë shok. Ka më... Ta bëj pyetje, Aron edhe pe marojmë tash këtë muhabet. Tash 20 Ka me ta vjet mo. Tash 20 vjet që je në Itali, ti çfarë ndryshimi ka Italia sot me para 20 vjet që ke ardhur, më thuj mua, ha. Sepse tani e, jena, ne, sepse në Itali ndryshimi me para 20 vitesh është se jemi në 2025, në atë jena kanë në 2005. Ha, bravo. A u detyrohem me pranu se në Itali, se dhe unë jam konë para 20 vitesh në Itali Aron. Po marrë mas 20 vitesh, asnjë lloj ndryshimi nuk ke në Itali, asnjë gjë, asnjë gjë. Krejt janë që ashtu administrata, zyrat, as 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 zyrat, as kompjutrat s'i kanë ndrru hala more. Janë janë në Itali more kompjutrat tash 25 tash 30 vjet more kompjutrat e vjetër more. Janë njëjtat Më fytyra. fal Arush, më fal Arush. A je tu fol për komju- kompjutrat e bixhozit ti, për makineta? O s'ka ndryshu asnjë send në Itali more, o nuk ka ndryshu more në Italia ka nejt vend numër o shokor, ça thu Italia është numër një thot. Shka more ku di gjati, Italia zero me bisht. Italisë ja ka kalu Shqipëria. Është mush Tirana plot italianëre. Është mush Tirana plot italianëre. Shkon Tiranë nëpër qytet, ti nëpër qendër, qysh i shef italianëre. Se kanë Kanë ardhur me bo dhomë, kanë ardhur me bo dhomë. Çfarë dhomë more po vinë me bo dhomë të me bo biznese, me bo tëna se s'i len Italia me, me marr frymë këto more. Italia është vend komunist ere. Italia është vendi që të myt me taksa ere. Italia është që, vendi që të merr shpirtin ere. Të vën lakun në fyt ere. Taksat i ka të nalta me të vërtetë. Po ky Aroni u ka flet për veti se kjo në TikTok i kanë gjujt njerëzit, i ka gjujt Fekreti 300.000 euro, e i ka gjujt tjetri edhe 300.000 tjera, i ka gjujt tjetri edhe 400.000, ky u bë milioner në TikTok. Shife më të drejtë, kur e menon kështu po. Po është Po tani kam kam një pyetje o Arush, se çka kanë gjujt, çka çka ka gjujt Fekreti e tjetri e tjetri e di se sa më kanë gjujt. Po pyetja jem është, a kanë me më gjujt ma o vlla se tash kam nevojë prapë për. Kjo është pyetja jem, a do të më gjujnë prapë apo po Tash i rëndësi ka me kanë shnosh, Aron, ke dalë prej burgu, qetësohu herë, flej mirë, flej rahat, pusho, a mu më qetësoje trunin për mendimin tem u deshke me nejt një javë masi ke dalë pa hi fare. Kam nejt nja dy tri ditë. Ha, se tash s'po të del koha as me mu qetësu ke shtëpia vlla, se ky TikToku. Po, po. A po më gjujnë ma Arush tash kjo ishte pyetja ime. Me qa? A do të më gjujnë ma gifte o vlla? Se besoj si po, besoj si po. Shoqnia e ki e ki far shoqnie. E ki, ndoshta s'i ki 100% as ti, se s'i man kërkush, po. Besoj si ki rrojt e forta në TikTok. Besoj. Ha? Besoj se e ki edhe nivelin 40 tash Aron, mos u tall, mos si mu Po tall. çka ka lidhje niveli jem, më bo sa me Po, gifte. po, se ke respektu njerëzit, kanë respektu, të respektojnë, e kjo është shoqnia, po. Bravo. Ke drejt. Qa tatuazhe ke bo, s'ta shoh ki pas, Aron? S'kam bo tatuazhe ma qysh se më kanë 18 vjeç, 19 vjeç, veç me mujt me hek të na. Jo more, a, pas e fanelën Gucci e. Ah. Jo, s'është Gucci. Ah, coveri. Enrico Coveri, o më shtaj se Gucci, jo njerë. Qa e usha. Thuj, thuj njerëzve mos gjujnë sa është bluzë është ajo. Po ara, ne e bojmë vendidim tash me shty qat bluzë, unë qit bluzë. Po s'kam ba dënime kurrë, to s'ka fënde, s'kam ba dënime kurrë Arushe më duket 99% det, det se më ka bëjnë. Hajde pra, bëjmë një dënim fort, Aran. Me çka? Ku ka një litër ujë, pe pi unë, ti me më çu një lanë. Mund me gjujt lanë për me pi ujë? Po vlla, pije ti, po ti gjuj unë me rob shpije, sa më thanë. O, po okej, se po pi ujë. Ha? Po pi unë ujë po më. Jo se më lojë, të më shiko, se po më lojë. Po që të thonë ty? Po nuk ka dënim me pi ujë burrë, Aran. Si be? Ç'të ma lype pra? Jo, unë s'ta lypa, inshallah, jo. Aran, nuk ka të merr gjumi. Ika Arusha dhe unë, po shkoj ha bukën, po po shoj pak. Hajde me i më vonë, hajde, shko futja gjumë mirë. Po besoj se po, edhe mund të futet prapë baba. Hajde, ciao Aran, respekt. A po për çfarë? Ha? A po le mbaroj lojën, o vallën për çfarë? Mbaroj loja, mbaroj se ma hape gojën edhe mua tash. Erdhën. I qef flokët Aroni, thot. Jo, më Aroni nuk i qef flokët. Ja, Aroni nuk ka bërë bërë shumë. Hajde Aron se po shina, respekt, ciao. Ciao.